mbledhje juve? Kushtri ka patur një mbledhje të këshillit politik, nga cila nuk ka dalë asnjë rezultat, vion gërçi, vion debatin, në fakt jemi në situatën ku gjitha palët tani kanë paraqitur propozimet e tyre. Ju i keni dhënë pikpamje tuaja për këshillin, që në kryet herës, por si mendoni se do të shkojë një situatë e tillë ku duket se nuk po lëshohet me asnjë ata? Mua më duket se prognoza është e lehtë të bëhet, Edi Rama nuk do të lëshojë në qëllimin e tij për të shkatruar perspektivën e koalicionit, pra ligji do të bëhet ashtu siç e duan socialistët, siç e do kryeministri Rama. Partia Demokratike dhe opozita e vonuan pak, por e bën edhe atë kërkesë që vinte nga pala socialiste dhe që po zbulohet se ishte thjesht një pretekst dhe me ecej me shpresën se Partia Demokratike nuk do ta bënte, që ishte paraqitja një drafti. Drafti u paraqit, këta e hodhën poshtë sot, siç e pam, unë besoj se opozita tani i ka shumë të vogël hapësirën e manovrimit brenda këtij këshilli, do të thotë brenda instrumentave për të bërë një reformë konsensuale. Situata më duket jashtëzakonisht kritike. Çfarë duhet bëj opozita tani? Pse nuk e ndjek ajo menjëherë një pozicion që pati që më herët në fakt, atë që thotë që sido që të jetë skema, ne kemi shpresë që do të fitojmë në këto zgjedhje, sepse duhet sigur opozita reziston shumë deri një pikë, pastaj e bën atë lëvizje siç i kërko, siç nuk pranoi ta bënte. Pastaj reziston prapë një pikë tjetër dhe e bën prapë dhe atë lëvizje. Shiko, unë besoj se ka qenë drejt sjellja opozitës për të qenë pjesëmarrëse në reformë, për të qenë në të gjitha etapat, për të qenë propozuese, për shpreh pikpamjet e saj dhe për të synuar arritjen e një kompromisi. Tani retorika publike e opozitës se ne në çfarë do versioni fitojmë, kjo është një deklaratë politike. Ne po flasim tani për të bërë një reformë, për të kriju kuadrin ligjor që të jetë i pranueshëm për të gjitha palët dhe që të japi siguri të gjitha palëve se po hyet në ca zgjedhje vështirë të manipulueshme. Tani nëse bëjmë një histori fare të shkurtër të pjesëmarrjes së opozitës në këtë reformë, duhet kemi parasysh se opozita ka hequr dorë nga kërkesa e saj kryesore, që ishte vendosja në normë ligjore e krijimit të një qeverie teknike 100 ditë përpara zgjedhjeve. Pra heqja e mundësisë së Edi Ramës për të administruar zgjedhjet. Maqedonia ka pas një histori të ngjashme para disa vjetësh dhe realisht zgjedhjet e lira dhe të pranueshme nga gjitha palët u arritën vetëm pasi ajo e synoi dhe e realizoi ndërtimin e një norme për të bërë një qeveri teknike 100 ditë para zgjedhjeve në të gjitha rastet, pavarësisht se kush është në pushtet. Opozita hoqi dorë. Ajo është një situatë ku gjithë ambasadat perëndimore në Shkup mbështetën opozitën, asaj kohe me zë shumë të lartë. Mbështetën në fund. Por ata rezistuan, edhe kur atë të gjitha ambasadat ishin, nuk pajtoheshin, të gjitha ambasadat përfshi edhe Bashkimin Evropian ishin kundër një kërkesë e tillë, por në fund e miratuan, e mbështetën, do të thotë, dhe u arrit kjo gjë. Pra, unë besoj se Partia Demokratike në mënyrë të veçantë, e kam thënë edhe në këtë studio me ju, e kam thënë edhe në format e tjera daljes time publike, Partia Demokratike nuk duhej të hiqte dorë nga kjo kërkesë, duke e njohur kundështarin që ka përballë. Nuk kishte një kundështar të panjohur. Dhe aq më tepër, Partia Demokratike pranoi, dhe ky është gjithashtu një lëshim i madh, pranoi që të ulet në tavolinë për të bashkëdrejtuar reformën zgjedhore me Damian Gjiknurin, njeriu në çunave problematik, njeriu që ka dosje prokuroria për te. Dhe këtu del përsëri problemi i SPAK-ut. Bërë një karikatur aksion në Shia, ku arrestoi 30 komisionerë demokratë, dhe kjo qënë ka dosja e Durësit,
po dosja e librit. Jo, as ato se bëri ala prokurorisë Durrësit pastaj, tha. Po pastaj po në fillim spaku i arrestoi pastaj. Po pastaj ata zgjidhin vet Durrës. Prokuroria e Durrësit i liroi gjithë socialistët, një 4-5 që ishin, mbajti demokratët në burg. Pra, edhe për zgjedhjet e manipuluara të regjistruar nga prokuroria, duan të fajsojnë përsëri Partinë Demokratike. Çka opozita në këtë rast gjendet në një pamundësi për të parë drejtësi nga institucionet, qoftë ato të shtetit politike, siç është parlamenti apo qeveria, qoftë ato të drejtësisë. Zotë Mustafaj, pse këmgull dhe a duhet të këmgull ka shumë Partia Demokratike tek Odiri? Po është pranu një arbitër i paanshëm, që në marveshjen e janarit në mos gabojun, midis të gjitha palëve, është pranuar që për mas marveshje dhe të qohen variantet të gjykohen nga Odiri. Pra Odiri është një arbitër i pranuar nga gjitha palë. Tani po hidhet poshtë në mes të, në fund të lojës, Partia Socialiste rëzon arbitrin, nuk një arbitrin. Pra në këtë rast mund duket i drejtë, sepse po kërkohet të merret vlerësimi i një arbitri të pranuar, të provuar në Shqipëri dhe kudo ku bën zgjedhje në vendet anëtare të OSBE-s dhe që nuk është e sigurt që e pranon versionin e Partisë Demokratike teorikisht. Mm-hmm. Në Paris. Aqartë. Vetë